Raportimi i vjetor i AKEP në Komisionin Parlamentar të Veprimtarive Prodhuese ka shkaktuar debate lidhur me blerjen e paketës kontrolluese të aksioneve të kompanisë One nga e njëjta shoqëri ungareze që zotëron edhe Alp Telekom. Deputeti i Partisë Demokratike Elidon Bushati kërkoi të dinte pse ky transaksion nuk ishte përfshirë në raportin vjetor të punës, ndërkohë që paralajmëroi se shkrirja e dy operatorëve sjell me vete rrezikun e kufizimit të konkurrencës në treg. Gjëja që ka pushtuar pa influenca tregun shqiptar ka qenë bashkimi i dy operatorëve celular, One dhe Alp Telekomit. Kjo është ngjarja më e rëndësishme në fushën e telekomunikacioneve sot. Në raport nuk ka asnjë fjalë. Padyshim, sepse kanë qenë ato fazat e para. Autoriteti i konkurrencës e ka sankcionuar në shkurt të 2022-shit, ka dhënë miratimin për bashkimin e One-it me kompaninë hungareze, që në vetvete është edhe bashkimi i dy kompanive. Dhe më thanë, tregu shqiptar sot i celularve nuk do jetë më me tre operator, do jetë me dy operator. Kreu i AKEP, Tomi Frashëri, shpjegoi se nisja e procesit të shitjes ka filluar në dhjetor të vitit 2021, shkak për të cilin ishte e pamundur të përfshihej në raport. Ai shtoi se AKEP-i është drejtuar autoritetit të konkurrencës për një vlerësim mbi transferimin e aksioneve. Ai bëri me dije gjithashtu se AKEP po e ndjek me shumë vëmendje procesin dhe se po konsultohet me partnerët e Bashkimit Evropian lidhur me hapat që duhet të ndërmerren nëse do të ketë shkrirje mes dy operatorëve, gjë që do të sillte përpasoj nevojën për ndryshime në bllokun e frekuencave. E para nuk mund të reflektohej në raport, sepse dhe kërkesa për autorizimet e nevojshme nga kompania hungareze ka ardhur në mosgaboj ditët e fundit të dhjetorit. Dhe çdo institucion regulator ka një afat që shqyrton kërkesën dhe notifikimet që i paraqiten për të marrë pastaj në shqyrtim. Pas një diskutim që në momentin që kompanitë do vendosin bëjnë të mërgj, do të parashtrojnë në AKEP kërkesën për të eventualisht për të autorizuar transferimin e këtyre frekuencave. Nëse nuk ka një autorizim nga AKEP, mërgjin nuk ndodh. E them këtë për që të kuptojmë të gjithë që nuk ka mërgj për momentin. Jo se s'do ndodh, ka ajo i përket kompanive, ne nuk mund të parajgjykojmë asnjë proces. Është e vërtet që ajo që tha zoti deputet Bushati që rreziku ekziston i një koncentrimi në spektër dhe përpasoi krijimin të një bariere potenciale të në nivelin e konkurrencës për hyrje në treg të operatorëve të rinj, megjithse duhet vërejmë dhe një gjë që interes nga operator për të hyrë në tregun shqiptar nuk ka pasur, qofshin këta operator klasik, po themi kështu, apo operator virtual të famshmit në VNO, për momentin që flasë. Deputetet e opozitës kanë shprehur kritika për AKEP lidhur me mungesën e mbulimit me shërbimet e internetit të zonave rurale.